nga 6 në 7 shifra. E ke menduar ndonjëherë që mund të shtosh një zero biznesit tënd? Duket shumë klishe, duket e thënë nga shumë lloj autorësh. Unë kam një qasje tjetër dhe mbase mund të të ndihmoj të kjo mënyra se si unë mendoj. Kam dëgjuar shumë shpesh që pronar biznesesh që thonë, shiko, kur biznesi im të jetë 7 shifra, atëherë unë do marrë një business coach, kam luksin që të marrë një business coach i cili të më strukturoj biznesin edhe të më çojë atë në një next level. Kjo është gabimi më i madh në psikologji që pronarët e biznesit bëjnë. Pse? Por si thosh, unë do ikin palestër kur të kem bërë muskuj barku. Si kur të kem bërë trupin form. Po si mund të bësh muskuj barku, po nuk shkove në palestër, po nuk ushtrove për ditë dhe të kesh një program të dedikuar se si të bësh muskuj barku? Është nonsens. Është si thosh, do ndërtoj një gradacel të madhe, do ndërtoj një qell gryvishtës të madh, po arkitektin do e marr pas ta kem ndërtu, që ta shofi. Do të thënë nuk ka kuptim. Ajo që të sugjerojeshin, nëse se ti sot merr vendimin që dua të shkoj nga 6 në 7 shifra, gjëja e parë është merr një business coach, mund të jetë mund dikush tjetër konsulent biznesi, nuk ka rëndësi, por merr një arkitekt për biznesin tënd, i cili do të bëj ty rrugën se si shkohet atje, do të bëj një roadmap, një strategji se si do të shkosh atje. Thelbësore është që ti të kontrollosh rrugën, edhe tu është më pëlqen, më duket arsyeshme, okay, hajt ta ndjekim, ose mund ta ndjekësh dhe vetë, por nuk funksionon. 99% rasteve që unë di, nuk funksionon, sepse shumica e pronarëve të biznesit e dinë atë që duhet bëjnë, por nuk e bëjnë atë, për shumë arsye të tjera që do t'i them më vonë. Do një strategji biznesit mirë, që ti ta çosh biznesin në next level? Mësoj një aftësi të re biznesi. Mësoj një aftësi high income skill. Mësoj një aftësi biznesi high income. Nëse se ti mëson një aftësi biznesi high income skill, atëherë ti mund ta çosh lehtësisht biznesin tënd nga një 6 në 7 shifra. Kjo është një strategji biznesi. Kjo është një strategji që unë të sugjeroj fort që ta bësh ti ose ekipi yt. Thelbësore është që ti të marrësh në kontroll situatën tënde financiare dhe të marrë vendimi sot, nga 6 do shkoj në 7 shifra, apo nga 7 shifra do shkoj në 8 shifra. Qa do ndodhi? Do ndodhi që ti do të shofësh një opcion të mundshëm se si mund të realizosh këtë gjë. Nëse dëshiron të kuptosh më tepër për biznesin tënd se ku ndodhet dhe cilat janë ato shanset apo mundësitë që ai ka për të ecur përpara, cilat janë rreziqet nëse se ti nuk reagon, atëherë të sugjeroj fort shkarko formularin më poshtë dhe të sugjeroj fort që bëj një analizë biznesit tënd me pikë. Formulari ka 3 shtylla kryesore ku ti të shikosh biznesin tënd dhe është një listë shumë e thjeshtë ku ti pikëzon vetë se sa pikë i jep biznesit tënd, duke qenë edhe i ndershëm me veten tënde, nuk është se do bëj diçka publike. Business Backup është një pasqyrë e cila do të t'japi një mënyrë të qartë të biznesit tënd, ku janë vështirësitë dhe problemet dhe cila mund të jetë një mënyrë për të shkuar nga 6 në 7 shifra. Shkarko më poshtë dokumentin dhe është shumë i shkurtër, merr pak kohë, analizoje dhe komento më poshtë. Unë i lexoj të gjitha komentet e tua.